Shkon, në pikpamje, po themi të analizës figurës kryeministrit, pra duke analizu kryeministrin, si raportohet ai me zhvillimet që ndodhin sistemin e drejtësisë apo në përgjithësinë jetën institucionale të vendit, jemi duke asistuar në një lloj qasje monarkike, dhe më thënë, si pas cilit, ai është i paprekshëm, apo jo, dhe çdo lloj zhvillimi tjetër që ndodh poshtë tij, apo jo, është justifikueshëm sa kohë që nuk prek atë. Nëse është zhvillim me sens pozitiv, apo kapitalizohet prej tij. Edhe kjo është një situatë pra kur kemi në një kuptim një lloj monarkie kushtetuese, po pa monark. Do në figura e Ramës, e cili ka 10 vjet në si kryeministër dhe më shumë vite në detyrat larta, është një figurë pra që konsolidohet sipas këtij vizioni. Pra ai përpiqet që të mbrohet, por në ndërkohë dhe ta shfrytëzoj si fuqi gjithë të zhvillime që po ndodhin në jetën parlamentare apo edhe në jetën në funksionimin e sistemit drejtësisë. Sepse çfarë po ndodh në fakt me zhvillimin brenda PD-s? Tre palë të kënaqura, zhvillimet, konfliktet e brendshme që kanë bazë statutin, pra jo ligjin, po kanë statutin, krijojnë një lloj pati ku do të thënë gjithë kënaqet me atë që fatin e tyre, fatin e martesës apo divorcit tyre do ta trajtojë gjykata në, do të thënë, vazhdim. Pra të gjithë janë të kënaqur me status quo dhe Rama po ashtu është i kënaqur me status quo në marrëdhëniet me PD-n, sepse nuk ka konflikt. Askush nuk mund të pretendojë që vendimet e drejtësisë janë të kohë. Konflikt ka, se ti e ke parlamentin në gjendje më mizerabël se kur, më thënë vërtet. Ku shkojnë tek parlamenti? Çfarë është cili është interesi? Edhe nëse jemi te monarkia kushtetuese parlamentare, si thua ti prap, edhe monarkitë kanë një kuvend, një parlament normal apo. Ruajtja e status quo. Do të thonë, ai do në pikpamje të kodit zgjedhor, meqë ai konsiderohet si zhvillimi më i rëndësishëm, cilën duhet partneritet me opozitën. Megjithëse ai do status quo, do të thotë mos ndryshoj kodi zgjedhor. Në pikpamje të zhvillimit me karakter ekzekutiv, ai ka shumicën e mjaftueshme për të marrë gjithë vendimet që do. Pra, jemi në një situatë në të cilën ai ndihet komod. Jo, nuk e ka, për reformën zgjedhore nuk e ka. Sepse nuk do që ta ndryshoj. Pra ai do që të kalojnë gjitha fatet në mënyrë të tillë që të ruhet një tim kontroll. Ska çfarë ata fat, sepse do ishte hera parë në historinë 33 vjeçare që ne futemi që mos kemi reformë zgjedhore. Ka ndodhur vetëm një rast, që është rasti unikal me cilin kemi rënë gjithë dakord, që nuk quhet më, quhet nga pikpamja historike, po jo nga pikpamja reale dhe konkrete, që ishte rasti viti 2019, kur zhvilluan zgjedhjet mungesë totale të opozitës, zgjedhjet lokale. Po flas që ishte thjesht një formalitet, temi jo i bukur demokratik, dhe besoj që edhe këto rezultate të hetimit të shumtan spak vin për shkak të vendim gjykatës kushtetuese. Dakor, që ta zbatosh, po domethënë ndodhi për ato arsye. Ka shumë aspekte. Po që nuk mund të quhet, nuk është një fakt, reforma elektorale është e pashmangshme. Nuk dhe ose bëu dy një raport të gjatë. Në fakt, në shumë aspekte. Pra nuk shmanget dot Zoti Rama nga reforma zgjedhore. Mund shmanget nga çdo gjë tjetër, nga reforma zgjedhore nuk shmanget dot. Ka nevojë për ato 83 apo 84 vota. Mund veprohet që nuk i ka sot. Në çajt not, pra në momentin e fundit kur afrohet 6 mujori para që skadojnë ndryshimet në kodin zgjedhor. Pra ajo që po interpretojmë situatën tani. Ai ka plotësisht të drejtë që të thotë që gjithçka ato që po ndodh është në suazat e normale. Do të thonë konflikti i brendshëm në PD është një konflikt që ka ndodhur, po shikojmë brenda lëvizjes 5 yje në Itali. Janë grindur për logon, janë grindur për programin, janë grindur për trashëgiminë, për databazën e antarësisë, janë çarë mes partinë qeverisë edhe Italia do të ka pasur një problem të ngjashëm. Pra ai thotë që ky është një zhvillim i cili ndodhet në suazat e normale të jetës demokratike. Nuk kemi patur precedent në Shqipëri të ndarjes partisë në këtë situatë që është dhe pra ai e paraqet ndërkombëtarisht si zhvillim normal. Në planin e brendshëm është i lumtur se nuk ka një opozit fort e cilat mund 60 veta nuk janë pak, apo jo, është i lumtur pra që nuk ka një opozit fort. Zhvillimet që lidhen me forcimin e sistemit të drejtësisë, gjithashtu ndërkombëtarisht ai shet si demonstrim të asaj që ai ka lejuar një zhvillim. Kjo është e rrezikshme. A ka diçka që nuk duket qartë, po lihet kuptohet nga kryeministri sa kohë le të themi, SPAK nuk është se nuk po e godet majorancën, po e godet dhe po e godet majorancën në mënyrë sistematike.
Nëse kam, mirë kuptimin tënd, unë mendoj që mirë kuptimin ke, kohë nuk kemi shumë. Çdo lloj zhvillimi që ndodh në pikpamje të luftës për të pastruar mazhorancën është një zhvillim i shëndetshëm nga këndvështrimi i interesit publik. Nga këndvështrimi i interesit të kryeministit, unë mendoj që fati i tij është i përcaktuar jo thjesht nga zhvillimet e brendshme, por edhe nga zhvillimet ndërkombëtare. Dhe unë mendoj që ai ka unë nuk, se tush nuk paragjykoj sa i përfshirësh ai individualisht në ato që ka ndodhur, në ato çështje që po gjykohen, që po jeton, por unë mendoj që është prezumim i pafajsisë, unë mendoj që gjithsesi ai ka një lloj imuniteti, që është me natyrë ndërkombëtare apo jo, që kryeministri nuk preket nga çfarëdo lloj zhvillimi që lidhet me SPAK-un. Mu për shkak të rëndësisë që ka Shqipëria, rëndësisë që ka ai ndërkombëtarisht për ato zhvillime që po ndodhin. Kështu që në një kontekst të tillë, ai po përpiqet të vesh aureolën e monarkut, do të thonë të tregoj distancë higjienike nga gjithë ata që po preken nga hetime, zëvendës kryeministra, ish ministra, njerëz të afërt me të, dhe ne duhet thjesht dhe vetëm ta paragjykojmë nga këndvështrimi i interesit publik.